Ka një javë që para filloristët në shkollën Asim Vokshi në Prishtinë nuk kanë mbajtur orë të rregullta për shkak të mungesës së mësimdhënësës. Helme Mehmeti, i cili ka dy nipa të regjistruar në nivelin parafillor në këtë shkollë, thotë se si pasoj procesi mësimor është mbajtur çdo ditë me nga 15 minuta. Mosmbajtja e procesit mësimor në kozgjatje prej 2 orësh, sa parashihet me plan program, ai thotë se ka qenë traumatizues për nipat e tij. Sipas deklaratave të udhëheqësve të shkollës këtu, mësuesja më parëshme ka dalë në pension para disa kohë. Ajo ka qenë e ditur që u dal në pension dhe ka qenë u dashur me pas edhe zaventimin. Do me thonë me bazë zgjidhjen e jo fëmija me ardhë parashkollor mu traumatizu. Qka do me thonë i fëmi parashkollor me ardhën në shkollë, me gëzim, thëtë po shkojnë në shkollë. Kur të vje këtu, 15 minuta edhe 15 minuta edhe i qesin jashtë. Do me thonë jo është një traume e madhe për start, për fillim të një fëmi që është parashkollor. Lidhur me qështjën, drejtori i shkollës Nazif Jashari nuk pranoi të deklarohej për kohën. E ushtruesja e detyrës së drejtores për arsim në komunën e Prishtinës, Jehona Lushaku Sadriu, tha se mungesa e mësimdhënësës është shkaktuar si rrjedhoi e një interpretimi ligjor gjatë procesit të rekrutimit. Ka qenë një rast kur është dashur interpretim ligjor se cilën mësuese të angazhojmë, por është bërë zgjidhje. Ajo theksoi se mësimdhënësja e re e ka nisur punën nga e marta, por parafillorët e kësaj shkolle as të martë nuk mbajtën orë të rregullta. Derisa koha qëndroi në shkollë, ata u liruan të shkonin në shtëpi pas 45 minutash mësim. Bazuar në ligjin e ri për edukimin në fëmijërinë e hershme, nga ky vit shkollor është bërë e obligueshme ndjekja e mësimit për nxënësit e nivelit parafillor.